Haide, mă, a trebuit să iarzi. Până, ceată, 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 ceată. Ce-o mă mănâncă? Mirina! Ce-o dobro? O, ce-o mie? Ce-o mă? A penehne eu ce-t miere? Oooo! Oooo! Patiocă! Mă, și mă dic eu! Alătă! Alătă, Tom! Ce se coace când iere a mă? Sima! Sima, bro! Rănesă, bro! Șomir, sâmbulor, șcărțișo! Etaș! Ce-aș? Bro, Sima? Mieri! Juniere, niere, pă! Poți cărți ca tietăr, Sima? Hai care zi! Hai care, hai care zi, bro! Ce-o bloca? Hai care zi, hai care zi! Ce-aș tot, bro, ce-aș tot, zonza? Ce-ară zi? Cred, bă, tiuhin. Somir, somir, pă, Sima, ocon, hai care zi! E taș, aia de nici ca Sima? Taș, Sima, aș, de, ia, bradele, ia, dele! E, pas din mine, bradim. Ia, dele, poțim, aș, de putere! De hule! De putere! De putere, hule! Hule! De putere! De putere! De putere, bro, a te! Te chimeghel! O pot calzăti, el am văzut pa vânt suse, se unghiele, se mă smecon. Ole, ți, ole, ce le tac, domnța? Eu, e tine ce ții, mă, corocomunii văgăt. E tine ce că, nu ca pas cu n-am sule. E tine ce ții, mă, cu ritmă, vânt, ele pără lupte, ele mă lupte. Ca pas, ții, mă, cu n-am sule. E taș, în liri, țină ori pe șoti në qytet. După thonë, ori pe șoti qytet edhe është djekë të poshtë. Po, kërë ori kënë qytet edhe është djekë të poshtë, țină o bo taș de deputat, deputat pro. Kështë që, țină taș, si deputat, ori në shkohë, me ju, e me mësua gjermat e alfabetit. Po, nga në mirë që betëm, me nejtë urt e me mësua qysh, ju thëmone, edhe cimën me mësua. Pra, kush përja ka zëtë cimës një vjesh për abetaren? Hajtë, pro. Hajtë, pro, ti. Ora, ora, beta, to bači stara, pomoći te baš da ti... Shomir! Ti! Kaldaj tash mësusit e qa kena mësu na herën e kalume. Kljota! Qumbo! Haj! Norën e kalume kem mësuar për qend! Shomir! Kaldaj mësusit qka është qeni? Qeni është një kofre egrë shtëpjopi. E putë më rajma. Qysh më në kofre egrë? Pa ajmë me kohë kofre egrë, a ju hatë mele. Vlaj, do është një mësus që ata qenë që i njërën, pëshimojnë t'hivëm gjithë ditën, se me bumi zhvirë njerë, këmë cokën s'talonë. E mirë. E ka dhe ti mësusit, qysh linë qeni? Qeni linë kër vjen pravera. Kur jem pramera, vile i lekat e bin qanë të vugë i kram. Masane ja ta rriten edhe ja nisin në ngër qënë. Po me bea? Po, po. E ju, bro. Ku lin qanë? E bro, qanë i linë në grash të ljurë. Jo, ba, ullë, ullë, ullë. Qanë ti, qëti vaj, qëti vaj. E ka dhe i shumët dhe. Ashtu, ka dhe ti. Da është në cëllë, këllin qëllë. Qëllin linë grashtë bëllitës. Me ju, e ju, ullë, ullë, se ju. Dhe, këllë, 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 ti ka ljarë?
E, që ti kanë dyje ty lëk, me zetit, po më jebo. Ashtu, qu, qu. Tu, ku ka linë qeni? Qeni linë ka qatë pulo. Eju, eju, hëtë. Qu, qu ka dhe qu që të halë e gri. E ka të trau. Ku ka linë qeni? Qeni ka linë në grashtë të buhitës. Eju! Vo, vo, që shtë të këtë hongër? Që më në kejë këmën që i vakët se? Që ka të në në herë? Që ka të mi? Ku ka linë qenë? Qeni ka linë këqak pulla. Që ishtë me këqak pulla? Pa iru! E pëse pra më po kom ka thonë që zonë të në modin e kam prulli lekat, më të rëndë të me të bukële kanë gjithë këqak pulla, e më më vrash bëllitës. Paj, po, ma jo të ka putohë kretë, bre! Jo, bo, jo i dorë një mësus, bo, baja, nuk është budohë, kushti, pushtë! Kishë marë pushtë? Se nuk i kishë pas maru e smit me nonën teme që i kom shumë të bukur, po kishë pas pos pun me tërë li pa gjaj e gjëmë. Që shë më tëmë? Qërë ti, tu jasaj në më stunin e ti lejmërat në susit të shko, u që shë të më tëmë? Ule më të! Doza! Kandali jo të susit! Se! Ku linë qeni? E dashni mësus, qeni linë Prishtin! Prishtin? Po kushta ty mërë që linë qeni në Prishtin? I kum po vetë me sytë mi, dashni mësus! Kur kesh Prishtinat e në lirët parlamentit, apa, shka me po Prishtina i shbo, leo me qeni, dashni mësus! Këtë qëtë e katuneve ishin zirë Prishtin, veç po hangshin edhe po fleshin. A tjenë katonë zare po priteshin me li, e kënë Prishtin së pëlleshin hezë valohi. Veç kur për jetheshin të atu të ajere, po fleshin. Ullëve të hangë qeni krymë të bëdovëllës ty. Të hangë ty, doshin qësus. E po ko pramu që me të foli zote, këtë pramu bëdo. Pa komërë këtu në në zonë të meqën e me i kalëzua mësusit, qëka këna vojnë në herë në mundët, ha? Shko. Pa mirë, pa komë këtu me në i poto? Hajë, me o quen komë këtu kusë poto, në vejë. Qim? Se u gjurë e kom? Apo e tërve jetën t'i po dohë da? Je valoj dosh një mësus, unë e po dohë nuk jam. Po mërë në gjyna pëj ti e që i mbitë në kom huve si po dohë, e thashtë po e sheshni. Mëmërë, të mu po dohë?